Se ne kemi dedikuar këtë 30 minutësh të parë të debatit vetëm kësaj dosje që ju keni dorëzuar si përforcim në SPAK. Në minutat e fundit, natyrisht para se t'ju përcjell nga studio e debatit, do doja t'ju pyesja edhe për seancën e sotme. Besoj keni qenë kurioze dhe vigjilent për ta ndjekur, pavarësisht se nuk jeni më aty. Si do ta komentonit? A ishte kjo një kronike ngjarjeve të paralajmëruara, përjashtohen deputetët, sfumohet kauza, opozita mbetet në vend numëror, i fiken dritat në kuvent, majoranca ikën? Shpeshherë nuk është opozita nga këto punime, edhe nga ky bojkot që tentoi ta quante betej. Shpeshherë nuk i shpëton dot edhe batutës parë që mund të vinë mend, se një moment më duk si skenar si ndonjë kongres i vulës Bashës ku preshohen çdo javë deputet, po ajo çka kam parë sot është një shfaqje e shëmtuar ku vijon parlamenti i Shqipërisë të uzurpojë çdo hapësirë të parlamentarizmit, ku vijon të mos pranohet ngritja e komisioneve hetimore që ja detyron ligji edhe majorancës si pranoi kërkesën për ngritjen e tre komisioneve hetimore të opozitës. U kërkua javën e kaluar që të kishte një debat, edhe të kishte një diskutim për sa i përket rezolutës për situatën veri të Kosovës dhe sigurisht nuk i jepet kjo hapësirë opozitës dhe në përkëmben 43 deputet të opozitës dhe ky qëndrimi soti dhe ky zhvillimi sotëm në sallën e kuvendit ka qenë i sforcuar, kam përshtypjen unë, dhe i paralajmëruar për shkak edhe të sjelljes së kryetares kuvendit, që me urdhër politik të kryeministrit, ky është gjykimi im personal, ka kaluar në pikën që tashmë i dikton edhe kryetarin e grupit parlamentar Partisë Demokratike. Por parimisht, a jeni dakord me këtë strategji që ka vendosur të ndjekë opozita dhe me sa pam sot, a besoni se ka gjasat ju rezultoi eficiente, a sjell ndonjë produkt kjo qasje? Shiko, e para, në radh parë kjo sjell në ndërgjegjësimin e gjithë qytetarëve për situatën e rëndë në cilën ndodhet parlamentarizmi në vend. Pa diskutim që unë jam kundër bojkotit, kundër braktisjes së punimeve në sallën e parlamentit, sepse në fund ditës qytetarët aty i kanë çuar përfaqësuesit e tyre për të mbrojtur interesin e qyteteve, e zonave tyre zgjedhore dhe për diskutuar për probleme. Po për sa kohë kjo është një one man show, për sa kohë kryeministri në mbi 90% të rasteve nuk është prezent në sallën e kuvendit, as nuk i kanë konsiderat deputetët. Dhe nga ana tjetër, kemi një imponim të gjithë jetës parlamentare të opozitës, ku të caktohet kryetari i opozitës, të caktohet kryetari i grupit parlamentar, të caktohet edhe antari në bashkëkryetari për reformën zgjedhore dhe kundër vullnetit të shumicës deputetëve opozitar, atëherë çfarë mbetet, çfarë mjeti tjetër i mbetet opozitës, sesa radikalizimi në seancat parlamentare. Pra thoni se nuk ka opsion, a ndjet ndonjë pendesë sot që nuk ishte një prej deputetëve qendrestar? Me thënë të drejtën, jam mësuar që të isha për herë aty në qendër të aksionit, por nga ana tjetër, duke qenë se kam një ngarkesë të jashtëzakonshme aktualisht me çështjen e inceneratorëve, sigurisht ka një farë momenti që do doje të ishe pjesë e atij debati, por nga ana tjetër mendoj që po i shërbej më së miri interesit edhe kauzës opozitarizmit, duke bërë një punë që për hir të vërtetës është voluminoze, do duhet ishe bërë dhe më parë, por ka ardhur ky moment që janë bërë, kanë rënë këto dokumenta në dispozicion, kanë rënë dorë dhe do duhet i depozitoj sa më shpejt.